Midis një qyteti fantazm, ka ende njerëz që shpresojnë se të afërmit e tyre mund të jenë gjallë. Gjatë raportimit të gazetarit të Euronews Albania, Ardit Hoxha, një qytetar turk, i ka kërkuar ndihmë për përdorimin e dronit për të parë nëse motra e tij është gjallë në godinën e spitalit të Atakias. Të na tregoj pak nëse ka familjar të prekur nga tërmeti. Kë, për na vetë neve, a mundi me dron, se motra i ka met mrana, intensive care. Ate i ka me tha, po thot, a kini dron për me këqyr, a është ati asë është. Juve, qëta është momentalisht për ju vetë? Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Mendimin operatorit ku drejt laku, ekipi i Euronews u afrua pran spitalit, por pa sukses, asë një shenjë nga 24 vjeçarja, infermiere në pavionin e kardiologjisë. Qyteti Atakias është tashmë i gjithë i shkatëruar. Ekipet e shpëtimit janë duke punuar për të nxjerrë të tjerë persona nga rënojat. Megjithatë, banorët thonë se po punohet me ritme të ngadalta. Nuk dallohet gjë. A e kanë sjell vinçin, e ka kërkuar vinçin? Jo, çfarë është thotë, dashka veç ashtu, ujna me vinçin. Deri më tani mbi 22.000 persona kanë mbetur viktime të tërmetit, që tronditi Turqin ditën e hënë.